Edhe pas 6 muajve nga fillimi i krizës së refugjatëve, ende nuk ekzistojnë kushte humane për refugjatët dhe trajtimin e tyre në Maqedoni. Kapaciteti për pranimin dhe për trajtim të përshtatshëm të tyre është tejet i dobët, konstatoi avokati i popullit Ixhet Mehmeti, pas vizitës së bërë në qendrën tranzitore të refugjatëve në Gjevgjeli. Jas javno ja prashuvam vladata në Republika Makedonia. Publikisht e pyes qeverinë nëse kemi forca të sigurisë, të policisë dhe të ushtrisë, e gjitha ajo është në rregull. Nëse kemi sektorin jo qeveritar dhe organizatat të huaj jo qeveritare të cilat i ndihmojnë refugjatëve, pa shumë gra, fëmijë, pa shumë grupe të rrezikuara, po për fat të keq akoma nuk takova përfaqësues të Ministrisë për Punë dhe Politikë Sociale. Stina e dimrit po afrohet dhe po paraqet një sfidë të madhe, deklaroi avokatja e popullit të Austrisë, Gertrude Birinek, pas vizitës së saj në kampin e refugjatëve. Është e nevojshme që të ofrohen kushte që janë në përputhshmëri me respektimin e të drejtave të njeriut, tha ajo. Të vendosen tenda, kushte më të mira, të përmirësohet mënyra e procedurës së refugjatëve dhe në përgjithësi të ofrohen kushte që janë në përputhje me respektimin e të drejtave të njeriut. Për përfaqësuesin e UNHCR-s në Shkup, Muhammed Arif, akoma ekzistojnë sfida në fushën e të drejtave të njeriut, posaçërisht për njerëzit të cilët i përkasin grupeve të refugjatëve. Jemi duke zgjeruar qendrën për pranim të refugjatëve dhe po përgatitemi për stinën e dimrit. Të gjithë ne u pajtuam se pa dallim të llojit të emigrantëve, ato kanë të drejtë të njëjtë si të drejtat e refugjatëve. Rreth 500 refugjat kanë kaluar këtë pasdite në përqendrën për transit në drejtim të Evropës Perëndimore, kurse 10 refugjat u penguan të kalojnë për shkak të dokumenteve të falsifikuara, informojnë shërbimet e sigurisë.